Allahu Ekber Kebira Velhamdu Lillahi Kethira Ve Subhanallahi Bukraten Ve Asila Allahu Ekber Kebira Velhamdu Lillahi Kethira Ve Subhanallahi Bukraten Ve Asila Jda kryes që vatiman, jdo gjallës që eksiston, jdo gjë që jetën shion, ja Allah të madhëron. Edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriqojnë. Ya Allah, the mother.